Hajde bardi, që? Që, më rrenëm se që një orë jam të t'lut, hajde. Edhe që qëtash e kanë kohën ata me artë e kroni? Olla, a e lojmë këtë punë krejt ma mirë. Në këtë ftoft kur kush nuk del edhe kroni garantu ngri, hajde këthejme ma mirë, hajde. Po mustani e bese unë e shkri kroni në bardyl, iq mustani e musë mërziti për atë punë, rritë qëtune, prit pak. Po Alban, kjo punë veç belash ka na bje. Me na pa dikush gazi ka tunit bomu, hajde ma mirë këthejme vla, hajde. Po kush ka me na pa kënej pari o bardyl, veç na jarush që loft, kush ka me na pa tjetër, njeri gjall nuk lung kënej pari. Ma mirë që a thonë, hajde këthejme, hajde. Po jo be bardyl, rrit prit pak të qëtune. Hajde këtajnë. Hej. Dë për dyjat. A? Bardyl. Hajde shkojnë apara ty në mësë në shofin, hajde. Bardyl. A janë të ardhë? Ndukët se ardhëm, po janë të pritë mi alëshu renin të kronit. Aha. Vazhdo pi. Shka kanë me që na vinë mas këta? Qysh pesha unë, ata janë të lypë bela unë. Babloki gjithmonë, thoki. Hicë që Sherrit grave. Sherrit grave, po. Po këtë dyja nuk janë gra. Pikape ditë? Hajt, hajt, vazhdo piju. Nuk po mojmo mu pi, goja mu pi. Ik, unë e pi, ik. Kshemaj që s'po ju fryet barko. Ju m'pi vdguha, ju m'pi s'kty një mërë.
Alban. Ha. Nuk e kanë ndërmend me u afru. S'kanë qare pa ardhen. Qa thonë ma mirë me hecë? E dion shka kanë ato. Ato dojnë që na mu afru atje për që ta s'largohen. Apo dojnë sharë këto, a? E nëse dojnë sherë, edhe sherë kanë me gjetë. Hajde se s'kemi qare pa shku në atë kroj, ata se pas kanë menën me shku. Hajtë, hajtë. Oh. Oh, s'po mu i modica, akoll i ftoftë. Ajlojmë rahat. Hicë ju Sherri të ne, vëlla. Besa, hicë po ju pritoj Sherrit. Shuj, shuj, mos na mirë në qafë, shuj. A për u jeni qika? Valoj, bolu i mirë ishte, a këll iftoft. Apo më nimon me quqe që tam derin hymjet katunit? Hec pritoj. As po pritona? Qa që sa priton zogu me knu? A jenë men qëfar po bon mëj? Shhh, rrugën e din, shko pritëm katun se nesër ti kalzaj krejt. A je i sigur për këtë punë shkajtë e bu? Qove ti punën? Mustanije, heq, hec. Mus në qede një bela. O, bardyl, hec be. Apo më një manë me kaluan e i se unë s'mu i vetë. Thank you.
kjo është shtëpia ime. Burin e kam në rrugë, nëse do ti, hajde mrena e çlodho pak. Ta boj edhe një darkë të mirë. Pse ti a e martu me ija? Pse qysh menove ti? Jo, po më duke shumë e re, për atë. A, faleminderit. Ma mirë së po vion. A je i sigurt? Se po më duke shë që je lotë shumë. Mirë, po vi, po vi kur djera këshami. Mirë, po të presë. Hajde, bëjro, molo. Krejt kjo, veç pse të ndimova me mbajt shtamën. Pse a pak po duket? jo, veç thash. Merë, bujro. Merë, lirisht, ha. Falem derit. Oj, gru! Ku burri? Burri? Kana këthy për rrugë? Shka me botash? Hajde shpejt qëtu, hinë sanik! Hinë shpejt më shehu! Shpejt, më ledhe!
ndru. Mirë se erdhe o të njëri. Mirë se gjeta. Shona, abe kjo? Shka po që dite, shoti njëri? Po sa her ta kam shtru sofrën unë? Në këtë shpi, nuk ka ndodhë unë e mos më konë, a sofra më konë e këthime. O burë, po e shtina pulën mu pjek, e thash mos të nëzihet shumë, isha të shtru në sofrën kërmë thire ti, e për që ta u vënova deri sa dola joshta. Po, a? Kovë që ashtu që shpëthu ti? Kushe ka kaqë? O, burë, ma ban halalë se... Po, dhe veti, kushe ka kaqë ka qikin kështu? Po a thash ma ban halal se isha shumë mund, e s'pa ta sabër diri sa të vishti, thash hajta ka që pak. Që mere ti më se kam prekeq? Që bjerë më radiori ti lojt durt, shke e pa luk do si nuse. Që më njerë. Hajde ma shpejt. Së nke prit me ardhë me angër buk. Ka dale, ka dale. Bojrëm burë. Na boft mirë. Na boft mirë. Ani burë, a e lodhë sot heqë. Shqishme mos mu lodhë? Pa nuk po të shofin sy se saftof në shtjeshte. Masa ne pun burra është gjithë ditën, ngajt e nartë, ngajt e poshtë. Shë ke bëti sot? E shë ka me bo o burë, gjithë ditën shpim me pun të shpijes. A kena i kusha? A kena i musafira? Ja dejci! Shka ja dejci? Po thom t'ka ra ja dejci. A e vnojna ka një kusht? Le më i tha bugracija mi lot t'pa amet edhe puna ja dejci qëti. O burë, pash zotin mos ma prish qefin. Po gjithë ditën jam kon vet në shpi. Qar kushti me nu? Me ma bleni këmi shtrej. E veqo që ajo në ka metë, monësh. Ama nëse unë e fitoj. Aha. Menë që ka i ki ti, kur së unë fitoj? Ha? Hajde, e thëjmi. Këmish, ha? Këmish. O burë, ka me t'kaldzu dishka, a më mos u banë nërvoz deri sa t'angësh mu abetin fije për pej. Ha, më shaka kris. A më vete parëzit a ke pas musafir? Mos po do me thonë se u konë dë një i pa njofshëm këtë shpi, a? E kam pas një burë t'hujnë shpi. Po, nga mirë shka pa të thamë.
Këshirëm sy një herë mirë, se pashat lumin zot, me bo me dalë që të fjallë, shka jem ti menu, që nuk ta heka krytë si qësaj pulës shqipe ha nuk e la. Po ka dalë be burë mos unë dze, a ta shëngoj deri në fundë. E kam posë që besa një burë të huj në shpe edhe u ka ullë në venin tanë ku je ullë te. Pasha zotin, po mdoket, pas ka arë funi që shpeshaf. Po që besa dhe qatë mishin që thaj kush e ka koqë, a i buri e ka koqën. Moj hajti, pasha zotin, po maj be, ngo mirë, të pas ka arë funi. A peshe qatë sënëk? Që që aty më rejna e kumë shti. Men të grujës, po ku e zemoj njeri në të sanëk një kashore, ha? E, bur, si mos të besojsh, që qelëcat, që qelës hanëkin edhe e këshyrë vetë. A je sigurt? Qu, këshyre vetë. Po mos me pas kërkana ti? Ja, dec! E shka me bonshti? Po e fitova këmishën. Po, edhe këmish me dëbeleja. Shka jeni ju gratë, i jo ka të thojnë. Gruja e ka shni dreqin shishe, e s'peshti një njëri në ca në këtë vogël. Haj, qish jam bo nervos. Shkova nahër. Se, pasha zotin me ty njëri veç humë zadel. Oh. A pëshesh ka do me thonë Sherri i grave. Të thira në shpe, të mshela në sanëk, e rejta burin për mishin, i ato lovita kryen, i kalzova që jeti aty mrena, edhe plus e fitova një këmish tre. Hajde, hajde, shko dil ma shpejt, hajde, hajde. Ani, se, ma mirë bje me ikune.